Familja tetantarëshe e Abaz Krasniqit në fshatin Qallapek të komunës së Lipjanit prej sot do ta bëj jetën në kushte më të mira në shtëpinë e re. Deri më tani pjesëtarët e kësaj familje e thonë se kanë jetuar në kushte të vështira dhe të papërshtatshme për një jetë normale. Ndërsa jetojnë vetëm me një ndihmë sociale dhe vetë thonë se nuk mund ta bënin asnjëherë shtëpinë e re. Po, deri tani kena pasur shumë keq. Po, që më honën falë donatorë, bamirë savë, edhe ja për shenjë dhe vetë erë dhe këtu, që shumë marrua, unë dërtuva, unë jemi knashtë. Se e të falendrejë zotin, iniciatorën Flora Gashin, se o konë dy herë këtu, në ka vizitua, që shenja konë e që këshin arënu, e me fmi kala blakë, unë i kom pasë edhe jetima, edhe kushtuën, se sa për veti këfar të, se kom pasë për të nësi, po ma shumë të fmija. Unë me një stacial, kur shpi, me sy të shafo, që shpi, jë, E felenderajen shëqatën e gravat e Suedi që është në Fikrije i Merin, dhe Linda Belegun, e tjera të jam në sjef dhigjen, i felenderaj shumë, se ato kanë kontribuën, kanë dhonë kontribuat madhë. Iniciatuar i kryesuar është në Abe Krasniqi, Fjerim Rashinca, e tjertë, Shushnia Ti, e felenderajen shëqatën Fenix, me krye me Basimilajm Jasharin, Ai e ka honë kontributin vetë dhe ai që e ka përnuën, që më thonën, se ka kërshy, për kur gjehesh? Me ato mundësit e vetë, krejtë, me punëtur të vetë, edhe ata i falenderoj. Po edhe njoj i falenderoj, edhe ata që ka posë mundësi me kontributin, për ata që s'ka posë mundësi, veç që më kanë ditë detën edhe më kanë ditën halët. Iniciator dhe donator për ndërtimin e shtëpisë së re për familjen Krasniqi tregojnë se i kanë parë në përrjetet sociale kushtet e vështira të kësaj familje dhe janë mobilizuar për të ndihmuar familjen me kushte kaq të vështira. Sot thanë se po e përjetojnë gëzimin e njëjtë me familjen që u bë me shtëpi të re. Ka fillu qysh kur zona Krasniqi, zoja shtëpisë, do më thonë ka fillu me kërku ndihmë në për grupe grave në Facebook, edhe një vjetë rasht ka kërkundim, nuk ka hasë mirë këptim, asë të komunës, asë se ka përkro komunë, asë kur kush nuk ka përkro, dhe që atë moment që e kom pohën me një grupë të vogël që kam përkro disa grupi e Ebë Suzana, e ko e mnin ajo, e kure pa që i përkrojnë ato, unë e vendosa me arme vizitu, se s'ka arme vizitu kur kush, gjoja se e ka shpi në dy kache, shpia dy kache është e kunatit, edhe kjo jetoj kënë kushtet mjerushme, dhe më thonë më vendosa më arme vizitu, e rda vizitova këto hyna live në për grupet grave, bashkë me shoqët e mija me Viki Fikrije i Merin dhe Berina Beleku, në kemi lëbu në për grupe ndryshme të Suedise, që i kena hasë, donatur të kryesur që i kena hasë që i kemi gjetë është një grupi Suedis, pas taj edhe në për grupet grave, me sa kam pas mundësi motra tona, dhe më thonë kryesisht në është 90% me thonë shumës, që jenë mbledhë për shpijen mbledhë nga mërgjimtartë. Ndjenja në shumë të mira, që e këzujnë në një familje, ajo është ndjenja me mira. Jo, kena edhe në vena tjera me shukët tunë, jenë një tre shukë që një mojnë në familje. Êshtë tirë, kur ki vetë thmi, edhe shë thmi nuk është mirë me lonë me jetu, kështë që ako mundësi njëri është mirë me minimu familjeve. Për shtëpinë e re në fshatin Qallapek të Lipjanit, një angazhim mjaft të rëndësishëm e patën edhe aktivistët e shoqatës humanitare Fenix nga Ferizdaj. Milaim Jashari, udhëheqës i shoqatës, thotë se ndihma e popullit nga të gjitha anët e Kosovës po mundëson që aktiviteti i tyre të jetë sa më i dobishëm. Unë ata donatorë nga Suedia i fërndaj shumë, A, B dhe Fikrien, e cila kanë kontribuar shumë për këtë familje, po edhe një shoqata Fenix, nuk kena ne do kryesh, po kena bo një punë që amë vetëve të shemë që na kanë mërë lakmi edhe këta që i kanë investuar. Kemi shtëpijën e dytë të rëshujem tash në Shqipëri, ku edhe ato mojta tona nga Suedia dhe nga gjitha diasporat shqiptare, i kanë grumullu 14.500 euro dhe aty e kena përfundua shtëpi zbeshoj si shpeti edhe familje të gëzohet, su kur kja familje që jo gëzohet. Jemi duke punue me një vërë shumë të madhë, se e kemi Eliabin i cili me të vërtesha më bënë punë të maja, shtëpijën e parë punëtorit vetë e ka përfundua me kolum, shtëpijën e dytë ka fillue pa dje,
dhe aty është pa marr parasysh se na jemi në fe, pa marr dikush tjetër këtu, ajo është katolik, po pa marr parasysh ka bënë punë shumë të madhe bashkia me vllazën vet, edhe katër shtëpia tjera është këtu i marr me përfunduar me shoqatën Phoenix. Shoqata Phoenix ka respekt të gjithë ata që kontribuojnë në për këto familje, sidomos ata që kanë kontribuar shumë, si Eliabi dhe shumë donatorë tjerë që i kemi dhe na përkrohin se besojnë që e kanë fituar një besim shumë të madh te populli, por me punë, jo me fjalë, por me punë me vepër. Shini edhe vetë këtë familje si është ratu me të gjithat mirat. Shoqata humanitare Phoenix në Ferizaj gjatë vitit të kaluar ka ndërtuar 24 shtëpi, ndërsa për këtë vit ka filluar të punoj në ndërtimin e 5 shtëpive të familjeve me kushte të vështira. Në përgjithësi për më shumë se 10 vjet të funksionimit, shoqata humanitare Phoenix ka ndihmuar në ndërtimin e 223 shtëpive.